Kryeministri Edi Rama dhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha kushtyen tangon e përjafshme politike në parlament. I pari e nisi kërcimin kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha me akuzat për korrupsion ndaj kryeministrit Rama dhe qeverisë së tij. Por Basha u ngatrua me këmbët e tij pasi kryeministri kërkoi të hedhë syt nga të afërmit e tij dhe i kujtoi frikën e përballjes me demokratët. Ndoshta ta thot drejtori i ri se kush bos kokainë ka rezervuar çfarë kati tek ndërtesa më e lartë. Në Shqipëri, madje e mirë kur flet për rraf të afërmish që merren me ndarjen e indulgjencave duke shfrytzuar zyrën e kryetarit të bashkisë. Madje e mirë këto, po të paktën dilu Zot atyre njerëzve tu se i ke edhe 95% edhe mos i lër rrugëve. Lindë dhe mos vazhdo të flasësh siguria akoma në pelenat e mjekut. Por teksa Rama sulmoi Bashën, kryet demokrati u mbroi duke sulmuar liderin historik të demokratëve Sali Berishën. Në përpjekje për të dalë fitimtar nga kjo valle, Basha u gjend përballë humbjeve dhe mungesës së mbështetjes në parti. Mos e përsërit më drejtat të provosh se janë gjendje të rish pranë 50 demokratëve në të njëjtën kohë. Jo më shumë se 50. Kur ti mbledhësh 50 bashkë, jashtë mureve të shupit, hajde pastaj flasim si rrihet pranë njerëzve, të keqë vllai, se të kam gjatë. Ke halti se sa demokrat mbledhun, të ka marrë malli. Thuaj, më ka marrë malli për Sali Berishën dhe për Ilir Metën. Thuaj të dëgjojnë gjithë. Shko dhe ti në foltore, zotri. Ose fillo foltore në tënde. Bënit tre këndëshin e Bermudës edhe qani halët bashkë të tre në qofë se i kenit njëtat. Unë jam tu për të qarë halët e shqiptarve. As tuat, as Sali Berishës, as të Ilir Metës. Jo, s'kam për të ta plëcuar. Mua do më kesh përballë, jo Sali Berishën. Mua që të mundan 2011-ën. Dua s'dua, unë ty do të kem përballë, po unë ty të dua përballë, gjithmonë ndjera e punë. Unë ty të dua përballë, të kam dashur, të dua dhe do të dua. Një herë që të kafshuan dhëmbët e mi, tre javë u zhduke fare. Vetëm ti edhe unë e dim se ku shkove. Edhe pas ke fituar ti Tiranë. Por Ristani ç'a thot? Se s'ështu Ristani. S'po them rezultatet, se këto rezultatet. Kryeministri la të kuptonte se nuk do t'i jap votat për vettingun në politik, nëse ky propozim i Bashës është një armë për të mbajtur Partinë Demokratike. Këtu ka një betejë midis 30 viteve llum të tranzicionit, ku pa diskutim maja llumit jeti, pa diskutim llumi nuk i takon vetëm një partie, kemi edhe në pjesën tonë të llumit. Në qoftë se PD-ja ka pjesë në vend të llumit, unë fjalën llum nuk e përdor. Se kam përdorur një herë, as për PD-n, që të jemi të qartë, se është fjalë e madhe. Po nëse ka pjesë vetë llumit. Ajo pjesa e llumit të kanë nxjerrë ty më Lulzim. Ti je pjella më e brilantinosur e aty llumi. Atëherë ne do themi Lulzim, vazhdo vlla, bëj rolin e peshkaqenit gomës që të mbrohesh nga peshkaqeni i foltores. Së shpuna jonë kjo. Si çdo seancë edhe këtë herë, Lulzim Basha bëri sërish një gafë duke shkaktuar të qeshura në sallën e kuvendit. 30 milion euro, 14 shkolla, 2 milion e 173.000 euro. Këto janë të vërtetat. Burimi, Partia Demokratike... U knaqe, dhe? Jo. Ej. Agjencia... e prokurimit publik, shiko si qeshin. Pas njësë replikash, kryeministri largua nga sala duke lënë në mes tangën politike, si që pagzoi Petrit Vasili debatin e përjafshëm mes Lulzim Bashës dhe Edi Ramës. Kjo salë do funksionoj me regullat që kemi vendosur këtu dhe janë këtu, apo është pron e çdo lloj tangoje politike që ka kohë të tjera për të bërë.